Ka njerëz që kërkojnë ta përqendrojmë thirrjen ke njerëzit me pozitë. Ke njerëzit me pushtet. Ke njerëzit me famë. Njerëzit me prestigj. Pse? Interpretimi I tyre kështu thotë, po e pranoi Islamin ai sportisti, ose ai deputeti, ose ai biznesmeni, gjithë pasuesit e tij pranojnë Islamin. Thjeshtojmë rrugën thonë. Edhe atyre u kushtojnë një interes të veçantë. Tregojnë respekt veçantë për ta. Dhe mund të themi një pjesë edhe vrapon mas tyre. Kjo metod ka gabime. Nuk e mohojmë faktin që njerëzit me post, me pozit, me fam, me prestigj, kanë ndikim. Por a bon me vrapu mas tyre? Nuk bon. Allahu e kritikoj Muhammed në resuatu selam dhe e ka këshiluar me qëndru me njerëzit dobët. Dhe shumica e pasuesve të profetëve kanë qenë njerëz dobët. Dhe sikur I thot Allahu I lartësuar Muhammedit dallahu alaihi wasallam, me kuptim fjalë. Ti qëndron me njerëz të dobët, wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi. Se njerëzit e pozitës do I sjellim ne. Ti mos shko mas atyre. Dhe Allahu e solli Umar ibn Khattabin. Që u bën mbështetje dhe krenari për musliman. Kështu që ne nuk e mohojmë që njerëzit me pozitë, njerëzit me famë, me prestigj kanë ndikim. Por ne nuk duhet vrapojmë mas tyre. Ne të qëndrojmë njerëz të dobët dhe thjesht, të ecim rrugën tonë. Edhe I ftojmë njerëzit njësoj. Kushdo nga njerëzit e pozitës vin, gjynjëzohet këtu. I thjesht, si gjithë tjerët. A nuk bën me vrapues mbas intelektualit sipas qëndrimit tim. Se pastaj intelektualët I shpërfillin njerëzit e dijes. I shpërfillin hoxhollarët. Kërkojnë, diktojnë qëndrimet e tyre. Edhe na sjellin pastaj ide të filozofëve, shkencëtarëve, sociologëve dhe duan që dhe ne të mendojmë si puna e tyre. Më ka treguar, domethënë për një rast. Një njeri me pozitë. Jo intelektual, po një njeri me pozitë në Shqipëri, kishte marrë një fakultet, kishte zonë I post. Një vend me ca hoxhollar, filloi me u dhon leksion si duhet paraqiten shoqëri në mënyrë që të pranohen e kështu me radhë. Ai s'bën haber nga feja. Për mua ai nuk bën haber as nga njohuritë e dynjos. Nuk merret leksion prej atij. Problemi ku qëndron? Problemi është se nuk, domethënë nuk duhet me u kushtuar më shumë rëndësi këtyre njerëzve. Me u kushtuar rëndësi një lloj si tjerëve.